Sot duhet të kishe dalë vetë. Ti t'u çoje dhe të kishe ikë. Jo, më thonë. Sepse, për asnjë lloj gjëje që ta dish, kjo shtëpi ka 31 ditë këtu. 30 kusur. Për asnjë lloj gjëje nuk është bo bashkë 17 veta kundra njonit. As për asnjë lloj gjëje. Sa është data sot më burrë? 24. 24? 24. Më bo dhe mu një muj fikse. 34. 34. 34 ditë. Për asnjë lloj fenomeni Po për asnjë lloj gjëje. Ata shpjegon për asnjë lloj situate nuk është bërë kundër teje. Ata shpjegon një diçka tani. Dhe në 10 veta, që ta dish, në 10 veta mos dile ti nominim, është turp. Kur të mbarosh më thuj. A je gati? Ika. A Ba do me një gjuhë po s'don tani. Jo, e ka pushim, e ka pushim për sot. Nesër, nesër, nesër. Po si tash ti mund vish me më thonë? Jo, është. Po unë, po unë s'kam ik më mirë. Unë s'kam ik. Se unë shumë kena debatu në bashkë. Ky është problemi i kësaj shtëpie, që nuk ike ti. Po nuk është, shife tani. Një jo video për shembull. Edhe iku Lorna. Në TikTok e Marina e Gjana për shembull një një video për parën, për parën, se ato kanë kanë ditë të akumulume. Kush e ky ma kanë bën namin? Tash që e kanë dorë për me votu, thonë një mor vlla e dona kët, se i bjen spat mirit. Logjika. Pra unë s'duhet me u demoralizu. Prandaj e bone. Që? Atë gjën që bëre. Nuk e di. Prandaj e bëre. E pra, tashi do fillosh me nuk e di ti. Se del tashi ishte me e di. Nuk e di, po ti e din. Kush o këtu, kush o këtu. A e din? Kam kërku largimin e mirë, 48 orë. Pa hajde më. Ja, pyte, pyt më te. Pa hajde. U bone edhe ti si Kristi. Pyt më te. U bone edhe ti si Kristi. Ej. U bone edhe ti si Kristi. Po po s'doli pastaj, do tallemi me atë se ç'u tall ky me Kristi. Ti ke ti ke kërku largimin, po ti nuk duhet të kërkosh largimin, ti duhet të kishe ik. Le tashi. Le tashi dil mua me tjetër. Kristi ta po nuk të të lë unë. Të njoh shumë mirë. Nuk të lë unë ty. Se si sillesh ti? Të njoh shumë mirë. Nuk të lë unë ty. Unë jam psikolog. Nuk të lë unë ty. Unë jam psikolog. Nuk të lë tha. Pas më ka thirrë një herë. I di mirë, i di mirë ti vlerat e mia këtu. A pra. Hiku ashtu si hiku. Ja, s'do të kishte ik ashtu. Lorna ka qenë problemi. Ajo ngelet aty. Po e di mos se ngelet, a mundë me më po thanë. Jo, pra. Nuk pajtona kurrë ne. Ja, asnjëherë botë. Harroj. Unë me ty? Kur? Mund të jena civilized, po njaq. Po mi më civilized do jemi, se normale, unë jam njeri, s'jam, Po pra. s'jam kafshë.